يعني موتر يعني موتر absolventen fakulteten e mjekësisë, për drejtimi i fizioterapisë. Po. Çka mendoni ju, a është haram me punon këtë drejtim? Është punë mirë shumë, por është e ndihshme shumë. Punë mirë shumë, punë e ndihshme shumë. Punë e ndihshme shumë, sepse tek ne nuk ka nuk ka, më thon, vetëdijsim të masës, anë pse tani musliman këta. Tani musliman. Por nuk ka vetëdijsim të duhur, po them, na shtama mirë më shpreh, të duhur të masës se nuk është nevoja as logjike, as psikologjike, as fetare, as me ar femna më më dha masa, më bë masazh mua se një mashkull që është i smut. Edhe e kundërta. Çmare burri më shku me bë masazh nusën e ri atje. Hey, koko, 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 runa zët, runa zët, runa zët. Nuk e logjike e pun, ma mare vla. Pa nuk e logjike e pun. Më shku mi desh borët huj. Dhe i veç mi desh. Pa me thamë, pra këm ku të dushte, dhe ish më prek. Pa më më gjesh si buken, ba me vam, koko, koko, për një, o zët. Allah pësa së pregof tjara. Po vala, po kjo realiteto, është ndishme. Pra të arsyje, dohet ka aldrë, se kur kje motra, kje mjekja, të cilët vedjësohen. Edhe qelë ordinancën atje, veç për femna. Edhe i pështën motrat muslimane. I pështën, edhe mërë para se këtë gjinekologia. Kemi nevoj një shumë për gjinekologje. Që shme shku mashkëllë më specializu doktore gjinekologi, këkë, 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 o, zëti madhë. Më shku doktore, burri, më specializu gjinekologi. Ma marë. A këtë ishin bylla drezat e dyrë të dynjas mjekësisa? 500 drejtime të ka mjekësia. Kemi të më shku të imi kontrolu gratë. Haj me detaj. Allahu na falët. Kështë që le të vazhdo motra, por me pas kujdes natyrisht.